Pandemia na ka treguar që kur është nevoja, ne mund të bëjmë gjithçka që duhet. Mund të bëjmë edhe të pamundurën, vetëm e vetëm që fëmijët tonë të mos mbesin brapa në krahasim me fëmijët e tjerë të botës. Dhe njëra prej të themi gjërave që dëshmon më së miri këtë që po them është mësimi në distancë ose edhe mësimi online. Ka qenë pikërisht data 23 mars kur ka filluar ky proces mësimor dhe përfundoi dje. Një vit shkollor sigurisht krejtësisht më ndryshe se sa herave të tjera, një vit që ka pas shumë emocione dhe sfida, si për mësimdhënësit ashtu edhe për nxënësit. Unë me theks të veçantë doja të dalloja këtu mësimdhënësit të cilët u detyruan të ballafaqohen me kamera, të ballafaqohen me montazhën e me gjëra nga më të ndryshme të cilat sigurisht nuk kanë qenë të planifikuara ose nuk kanë qenë të përfshira në punën e tyre të zakonshme prej mësuesi. Ka qenë diçka e re e cila vërtet na ka dëshmuar që kemi një staf të mrekullueshëm dhe njerëz të cilët janë jashtëzakonisht të përkushtuar që nxënësit e tyre, fëmijët e Kosovës të marrin më të mirën e mundur kur doherë që kërkohet dhe kur doherë që është nevoja. Ka shumë mësuese të cilët unë dua t'i falenderoj publikisht në këtë kohë, në këtë moment për punën që kanë bërë nga 23 marsi e deri ditën e djeshme, por që nuk mund t'i kemi të gjithë në studio. Ndo dojë t'kishim shumë më shumë, por duke dashur të ruajmë distancën dhe të respektojmë regullat për parandalimin e përhapjes së COVID-19, ne kemi vendosur që në studio të kemi një mësuese me dy nxënës të saj. Është mësuesja Blerta Asani, mësuese në shkollën Elena Gjika në Prishtinë dhe mësuesja Blerta ka krejt klasën e mirë. Këtë nxënës ati mësojnë se cili është më i mirë se tjetri, por që sot na është dashur me bani përgjedhje me pas e Jona Rezepin me neve. E Jona, faleminderit që je sot këtë zemër. Mirita. Dhe është Kron Sokoli, pashtu nxënës i mësuesës Blerta. Kroni, faleminderit shumë që je këtu. Atëherë, Kron, tregon për kënd ka marrë mas shumë ti malli gjatë kohës kur ke ndajtë shtëpi, i ke bë detyrat me prind, ndoshta me mamin pak më shumë se me babin. Apo më tregon? Më ka marrë malli më shumë për shkollën dhe mësuesën dhe shokët shoqet. E kur të merrte malli, çka bëje? A bisedonit online, a bisedonit me telefon, në Zoom, në Skype, si i keni pas aranzhuar? Ne bisedonim në Zoom. Po Jonën për kënd e ka marrë malli më shumëti? Mama ka marrë malli më shumëti për shkollën, për mësuesën, për shokët dhe shoqet. Jona, ka ndihmuar më shumë mami apo babi me përfundu detyrat? Mama ka ndihmuar më shumë ti mami. A ke pas momente kur ke thënë valla mam, po më duket që ta s'pe kupton shumë, pe pyse dhe babit. A ka pas ndaj moment tjetë? Ndoshta. Ndoshta, po. Jona, matematika, kom pas bindjen që është cilësu si ma e fështira lënë për nxënësa. A ka qenë e tillë edhe për ty? Edhe për mua ka qenë në pak e tillë. Pse, zemër? Sepse ndonjëherë kam vëshërsir me pas mi bërë detyrat dhe pasaj kur nuk e kuptoj atë detyren mësuesja në klas ose në shtëpi, mami, kur i kemi detyrat e shtëpis, mami, vetëm i them në matematika, a mundesh me ndihmuar në këtë edhe mësuesja, kur unë nuk e di një si mësimore ose një detyrë, mësuesja na ndihmon. Sigurisht. Po Kroni e ka pas problem matematikën apo ndonjë lanë tjetër? Jo, matematikën nuk e kam pasur shumë problem, por ndonjëherë kur kam pasur vështirësi e kam pyetur mamën. Edhe mami të ndihmonte me gjithë probleme. Kroni, tregom në shtëpi të kam pengu të tjerët me i bëa detyra, ndo njëhera i bëa nërvos që keme kërku qëtësi se dikush po punën këto. Jo. Jo, s'ka ndodhë diqka e tjilë. Ka diqka të bukur që ki qef me nda me neve, me nga tregu gjatë kohës kur ke mësu online, për shembul kur keni hyqë të gjithë në Zoom me mësusen. Ne kur kemi hyrë për herë të parë në Zoom, unë jam gëzuar shumë kur e kam parë mësuesen, shokët dhe shoqet. Së si avlirët, unë desha të filloj me nxënësit, sepse është mënyra më e mirë që të kuptojmë si në fakt ka qenë krejt kjo situatë. Dhe unë e thashe dhe në fillim të takimi tonë sotëm që
Në një farë mënyrë kemi bërë mirë që e realizojmë këtë bisedë sepse të kemi bashku me dy prej nxënësve të klasës tënde. Ka qenë një proces i gjatë, me shumë sfida, e përmenda 23 marsin, por që ju sigurisht keni filluar më herët përgatitjet në mënyrë që videot që janë xhiruar të fillojnë nëse zgabojnë nga e hëna të transmetohen. Fillimisht faleminderit për ftesën. Dua t'i uroj të gjithë nxënësit për përfundimin e vitit shkollor 2019-2020. Dua edhe po ashtu t'i falenderoj për angazhimin e tyre, për punën që e kanë bërë gjatë gjithë kohës së pandemisë. Normal që pandemia na largoi nga objektet shkollore. Mirë po, në tjetrën anë na tregoi që ne mundemi mësimin ta zhvillojmë edhe në një formë tjetër, në një mënyrë tjetër. Pra, si që dhe tha dhe ti, me 17 mars ne veç filluam videogjirimet, filluam të bënim gjirimet për mësimet. Ka qenë një pun e re për neve, nuk ishim mësuar të bënim atë pun. Fillimisht nuk ishim mësuar të mbanim mësim pa nxënës. Dihet që ne mësim dhënësit punën kryesore kemi punën me fëmi. Kështu që ne nuk e kishim afër as një fëmi. Në anën tjetër i kishim para vetës kamerat, kameramanët dhe kolegët të cilat prisnin në radhë për të bërë videogjirimet. Dhe ishte një proces krejt tjetër që ne nuk ishim mësuar ta bënim atë punë. Normal filloj njerë në fillim këj proces me shumë sfida, me shumë vështirësi. Në anën tjetër e kishim edhe frikën se mos po infektohemi nga virusi i padukshëm që e kishim. Po ja që vazhduam kështu për dikun 6 javë, dhe për këto 6 javë të gjithë mësimdhënësit i inqizuan dikun 1600 video gjirime, apo video mësime. Të gjitha ato video mësime filluan të transmitoheshin me datën 23 mars dhe vazhduan deri dje, do më thënë me 26 qershor. Dua t'i përgëzoj edhe për punën që e kam bërë duke filluar nga Ministria Arsimit, me në krye me Hykmet e Bajramin dhe kabinetin e saj, pastaj DKA-ja e cila e ka bërë një punë të mrekullueshme, duke organizuar të gjithë mësimdhënësit që të vinë me kohë, me orar, pastaj dua t'i falenderoj të gjitha ato organizata dhe vullnetarë të ndryshëm, të cilët punuan për të mirën e arsimit në Kosovë. Ishin organizata kalzo.com me Faik Ispahiun, pastaj organizata Toka me Johana Gjurgjealën dhe shumë njerës të tjerë të cilit kontribonin në mënyrë indirekte. Dhe më thënë, të gjitha këto videomateriale u gjiruan në shkollën model, e që prapë falenderoj drejtorin e shkollës dhe udhëhersit asaj shkollët të cilët na lehtësonin punën duke na liruar klasat, duke riorganizuar, duke vendosur televizorët smart nëse ne nuk mund t'i lidhni me laptop. Do më thënë, ishin punë teknike me cilat ne dhe të tjere duhet të merëshin. Po, kështu që ka qenë punë e mundimshme për të gjithë. Në anën tjetër pastaj mua më priste edhe puna me nxënësit e mi, ku unë duhet të zhvilloja, do më thënë, bashkëbisedimin për mes platformës Zoom, që e kam përdorur më shumë, po mësimdhënësit të tjerë kam përdorur platformat të tjera, Google Meet, dikush me Google Classroom, ka bërë plasimin e detyrave, ka kërkuar po ashtu detyrat e shtëpisë. Pastaj tjetër është bërë edhe bashkëbisedimi dhe dërgimi detyrave për mes e shkollorit për nxënësit e shkollës së mesme të ultë, që e lansoj DKA-ja, do më thënë Komuna e Prishtinës. Dikush tjetër ka kontaktuar me Viber për mes e-mailit, kështu që janë përdorur platformat të ndryshme, po prapë se prapë qëllimi ka qeni njëjtë. Komunikimi me nxënësit, bashkëbisedimi me ta, është po se sa janë arritë rezultatet e të nxënit, do më thënë, është bërë një punë e madhe, vërtet është bërë një punë e madhe. Është shumë e vërtet tje që pëthoni. Kroni, nxënësit tjerë kanë pas mundësi me komuniku me mësusit e tyre në përmjet platformave që i përmendim, së si a bletë. Ju nxënësit e mësusës bletë keni qenë pak matë privilegju, mund kisha me thonë. Qështu dake kur e sheshe mësusë në televizor, Kroni? Mje. Qëka të pëlqeke ma shumë? Detyrat. Po Jonës, si është duke me pa mësusën në televizor t'i shka e re? Mësusën blerë t'u ne di që e keni pa dhe maherët televizor, po me pa t'u jabë detyrat, t'u spjegu landët, mësimet, ka qenë di shka shumë e veçantë? Po, unë kërë kam parë mësusën blerët në televizor jam gëzuar shumë, se
kur kanë qenë ato mësuese të tjera, vetëm ka veç kam thonë kur po dëmë mësuesja blerë, Në fakt që se mblerë të kanë kërku shumë zonës, kështu më kanë thënë edhe të tjere, që ndoshta nuk kanë qenë zonës e ishtë mësuesës blerë. Dhe e përmendin një fakt shumë të rëndësishëm mësuesja blerë, që të ndryshosh 100% mënyrën e mësimdhënjes, nga të drejtuarit para fëmijëve të mrekullueshëm si qenë Kroni, Jona e gjithë klasa tjetër, një objekti të pashpirt, kamerës, është diçka krejtësisht e re. Unë e thash edhe para se të villonim këtë bisedë, ne që kemi çdo ditë bëjmë me kamera, kemi emocione dhe në kohë pas kohë edhe dim të na humbim fjalët, ndonë se kemi punë dhe e bëjmë çdo ditë. Ka qenë sfiduese për juve krejt kjo? Po, normal, e përmenda edhe më herët, do më thënë ka qenë shumë sfiduese. Por duke pas parasysh vullnetin, për kushtimin, në fakt javën e parë, fare nuk kam pas frikë. Ai normal, kisha qef me dalë një ora mësimore sa më mirë. Mirë po, unë isha caktuar edhe të bëja auditimin e videove, dhe ishim një grup që i shikonim videot, para se ato të transmitoheshin, do më thënë javën që vje. Edhe kur e mora për mes një linku në YouTube, që i kishim qasjen vetëm ne të grupit që i kontrolonim, fillova që të bëj auditimin e videos, videoja e parë ishte videoja ime, edhe e mora e vendosa në televizorin smart, edhe po ulem, edhe po e shikoj. Tash aty filluan të më kapnin dridhjet, sepse gjithë njerëzit tash kanë me ullë kështu dhe kanë me shiku që ka po thotë mësusja. Edhe qka është më e keqja në fakt, në minutën, diko një minutë e 20 sekonda, kisha bërë një lëshim. Edhe, do më thënë, natë lëshim, unë i lajmërova grupi, thash, kështu nuk guxon tjetë, sepse e kam thënë kështu është dorës, me thënë kështu. Edhe po më lajmërojnë, po thonjë, tha, jo, shumë, është nuk është problemi ma, sepse ne ja ullim vetëm pak njërës shkrojnë zërin edhe nuk vrejet, si e ke thonë. Kështu që prej asaj dite, po montazha, do më thënë, kur e reguloj, pasaj ka pas raste, kur është dorës prej minutës kash, deri kash me u largu një pjesë në video tjera e kështu me radhë. Mirë po, prej asaj dite, më ndaj unë fillova të friksohem më shumë se qka po them, qka po paraqes para të tjerve, dhe vërtet ka qenë sfiduese për mu, ka pas, do më thënë, ditë të tëra, ku unë i bëja në PowerPoint ato që ka kisha me i prezentu, do më thëmë në një simë simore, ato fjallet, fjallit, punë të ndryshme, mirë po prap e kisha atë frikën se tash kur ullën gjithë dhe të shikojnë se qka pëthua, do më thëmë shikojnë me një sy kritik, edhe është normal kogja sfiduese. Në anën tjetër që e përmendi e Jona, jo vetëm kjo, po e di edhe shumë fëmijë tjerë, për mes nonave më kanë të regu që saher po dalin mësuset tjera, po bojnë fëmijët, uff, pse nuk është mësusja jonë. Në anën tjetër, saher dal me ecë, zakonisht në mbrëmje dal me ecë me bashortin, nuk kalon ditë pa më dalin ndonjë fëmijë ose ndonjë nonë, të më falenderoj për punën që e kemi bërë, do me thonë gjatë gjithë kohës, dhe thjesht të gjithë, po duat them këte, që të gjithë janë falenderues për punën që e kemi bërë, do me thonë të gjithë. Edhe ne që kemi qenë të angazhuar në mësimin në distancë, mësimin online, po edhe të tjerët kam bërë një punë të mrekullueshme. Ne e thamë si në shaka, para se të vinim në studio, na ka bërë mirë gjithë dhe mësimin në distancë, mësimin në përmjet televizorit, se sikur i kishim haru gjonë. Në fakt, janë 5 komponente të sistemit të arsimit shumë të rëndësishme. Komponenta e parë është nxënësi, i cili nxën dituri, shkasi, shprehi, vlera dhe qëndrime. Në anën tjetër, komponenta e dytë është mësimdhënësi, i cili e menaxhon procesin mësimor. Është pastaj përmbajtja, libri, mbi të cilin bie baza e sistemit e arsimit, jo çdoherë, po shumicën e rasteve. Është pastaj objekti apo vendi ku mbahet mësimi. Dhe komponenta e pestë janë marrëdhëniet në mes të gjitha këtyre 4 komponenteve. Qka ndodhi në kohën e pandemisë? Në kohën e pandemisë, mësuesi apo mësimdhënësi nuk ishte prezent. Të më thënë, shkolla u mbyll, objekti u mbyll, mungonin 2 komponente të sistemit arsimor. Mungon të objekti shkollës dhe mungon të mësimdhënësi. Atëherë, Ministria Arsimit, së bashku me DKA-n dhe mësimdhënësi tjerë, e zëvendësoj komponentën e dytë, do më thënë mësimdhënësin dhe e vendosin në ekran, në platformë dhe në, do më thënë, mundësi tjera ku munden me kontaktu fëmijë. Në anën tjetër, kushtet mungonin, do më thënë komponenta tjetër, edhe kushtet e klasës u zavendësuan me shtëpin. Në një farë mënyre, shtëpia, dhoma e jone përdiqme, u shëndruan në klasë mësimi. Kështu që gjithë kjo punë u munduam të gjithë, do më thënë mësimdhënësit,
Ministria Dekoaria dhe të gjithë, që sistemin e arsimit ta bëjmë funksional për mes mënyrës digitale. E që është mënyrë shumë e mirë, sepse u arrit një edukim digital shumë i shpejt. Sa që me vitet të tëra nuk do të mundej të arrijej ky edukim digital në të njëjtën kohë në tërë masën. Do të thënë te prindrit, te fëmijët, te mësimdhënësit, do duheshin vitet të tëra që të mrim këtu ku jemi sot. Kështu që vërtet pandemia sa i ka ato anë negative, na ka dhënë edhe anë pozitive. Kroni, po du me mbetë kjo ana pozitive e pandemisë që po e thëtë mësusja blertë, në situatë zakonshme, pa virusin, ne fëmijët kanë qëndru më pak me prindrit e tyre. Kështu që po besoj që fakti që kemi qëndru veç shtëpi, në një farë mënyre e ke shiju se i ke pas mamin edhe babin vazhdimisht prana, po jo? Që shto është duke të krejt kjo farë punë, si me thonë? Mirë. A të pengoni në dojherë? Jo. Kur? Po të regojmë ti shka ma shumë, Kroni. Ata nuk më pengoni në kur. Sigurisht që jo, e ke shiju maksimum kohën që ke kalu me ta. Po, e Jona? E po besoj edhe ty t'ka përqy kjo pjesa me qenë vazhdimisht me të dy prindrit? Ma njëjt. Njëjt? Nuk. Po, ndo njëherë. Dhe njëherë, unë kur duham i bërë detyrat vetë. Ke dëshirë me ndajtë vetë? Po. Mami dhe babi, ndë njëherë vetëm më pengojnë. Kemi nevoj me qenë vetëm gjithë nga njerë. Kështu që mirë është kur të themi në leni vetën me ju lonë vetëm. Po na prindë e kemi pak problem se nuk kreatohemi kur si shohem. Së si ablirë, më ka bërë shumë përshtypje edhe, si themi, aftësia dhe organizimi mësimdhënësve që në ata pak minuta të kalonin nga lënda në lëndë, të jepnin informacionet të cilat në fakt rezultuan që kanë qenë të bëllshme ose të mjaftushme që nxënësit të kapin në ata pak minuta një problem ose një mësim caktuar. Kjo sigurisht ka qenë ndoshta njëra prej pjesëve më të vështira të krejt këtij procesi, sepse ne e dimë, një orë duhet të jetë diku rreth 45 minuta, është përfshirë në 5 apo sa minuta ishte? Deri në 15 minuta, apo e filloj nga jo më e vogla deri tek kozgjatja më e madhe. Ka qenë kjo, po besoj, njëna prej sfidave më të mëdha. Në fakt, do më thënë me datën 17 mars, kur ne shkuam në shkollën model, aty mbajtëm një takim. Ishte ministrja, Hikmet e Bajrami, zëvens ministre, do më thënë ishin Zoti Gjavit Regja, Jusuf Thaqe dhe të tjertë, ishin edhe shpresa Shala dhe stafin nga DKA-ja. Të gjithë, do më thënë që merë një pjesë ishim aty, e bëm një rreth në oborin e shkollës, e mbajtëm distancën dhe filluam të diskutojmë se qëfar jemi duke dashur të bëjmë. Do më thënë se për të gjithë ishte hera e parë. Duke filluar nga lartë, për të gjithë ne ishte hera e parë. Dhe aty nuk në është kërkuar pa tjetër me qenë 5 minuta ose 6 minuta. Neve në kanë rëndë të lirë që ta përzgjedhim, dëmë thënë, minutajën, vetë vërësisht për njësisë mësimore se qka të dëshiron të ja përsi informacion. Në fakt, në është thënë, derin 15 minuta është, dëmë thënë, koncentrimit e fëmit është i mjaftueshëm. Është kohë e preferuash. Kohë e preferuash. Preferuar, dhe më thënë, derin 15 minuta. Mirë po, pasi nuk kemi bashkë bisedim, nuk kemi, dhe më thënë, bashkë punim me fëmit, nuk mund është me basë një aktivitet, atërë dhe ne nuk kemi pas mundësi të zgjasim më shumë orën mësimore, dhe më thënë, orën virtuale. Kështu që ka qenë për dikë, ka qenë minutar shumë e shkurëtër, për dikë ka qenë e mjaftushme. Po tash, kjo dhe më thonë varët krejt prej kapacitetit intelektual që e ka një fëmi. Për një fëmi ka qenë e mjaftushme, kurse për një tjetër ndoshta jo shumë e mjaftushme, po fatmirësisht, me njëherë pas javës e parë, të gjithë, po thuaj se të gjithë mësimdhënësit me të gjithë me të cilët kam kontaktuar, janë takuar së paku njëherë në javë në platformën Zoom apo platformat të tjera. Dëmë thënë dhe aty janë shkëmbyer informacionet shtes të cilat ishdo është për shembol mësusja me dhenë gjatë transmitimit në video materiale, por që ndoshta nuk e ka patë arsyshme me dhenë atë informacion, dhe kështu që edhe ata fëmi që nuk kanë mri me i marë ato informacion, atër po besoj që e ka plotësuar komunikimin me mësusën për mes platformës. Jona, atë është dokë ndojherë që mësusja vlerë përveç dhe tyra që ju ka ja për mes televizorit, ju ka tha dhe dhe tyra tjera, atë është dukë që shumë po ka? A qështë e keni pasjo? Ndë njëherë e kena pasur, në qashtu e kena pasur. Ma shumë se që duhe.
s'ki faj, ju kom pa me shumë detyra. Kran, atë kanë lodhë detyra aty ndonjëherë, kallzon drejt? Jo. Heqkur? Ato është duke ndonjëherë që, a, pre pësë si avlirë, pse na dhe me shkru krejt mësimin, po marrë shembullën, se ndoshta si ju ka jo. A ke thonë ndonjëherë? Jo. Në fakt, kur jemi të detyrat e shtëpis, ka pas rase kur kemi caktuar apo kemi dhëmë për detyrë shtëpije vetëm ndo një aktivitet. Për shembull, njëherë nuk e pashtë arsyshme me angazhu fëmit me detyra shtesë, ishte diçka një si mësimore për mjedisin, edhe ju thasht të gjithë fëmijët që kanë oborë të dalin dhe të mbledhin beturinat në për oborë apo dhe jashtë oborit, edhe të diskutojnë me prindrit se kush ka mund t'i hedhë këto beturina. Edhe paramendoni fotografi që më vinin mu, edhe kur bin të shi, ata i këshin marë mbeturinat në dorë dhe mësusi kemi mbledhë gjitha mbeturinat. Shumë e mirë. E bëra këtë pytje mësusia mbledhë në zënëzë, sepse në fakt, nga bisedat që kemi me kolegë, me shikuesit të cilët ko pasko edhe na shkruajnë, ka pasur ndo njëherë edhe ankesa nga ana prindrëve që fëmijët po mbi ngarkohen me detyra. Detyra që po i marrin nga televizori, plus detyra që po marrin nga mësuesit në përmjet platformave. Keni dëgju për diçka të tillë, po besoj edhe ju? Në fakt, unë nuk i kam angazhuar më tepër se sa që duhet, do më thënë edhe Ministria e Arsimit e Padban... Unë dutoja që ta komentonim këtë në përgjithsi, jo vetëm punën tuaj këtë rrë. Në fakt, unë për vete po them që nuk i kam angazhuar më shumë se sa që ka kërkuar mësuesja nga televizioni. Do më thënë thjesht ato edhe kanë qenë të ndo njëherë të mbi ngarkuar apo të tepërta, sepse edhe ato detyrat që i bënim, që jepnin ne për mes videogjirimeve, është do është fëmit i bëjnë vetë. Plus detyra që ne i ipnim, dhe më thënë, njërë të pavarur, dhe edhe ato është dasht me i përnu fëmijet vetë. Kështu që unë për vete nuk e kam po atë arsyshme, po ka pas raste, kur edhe ju kanë dhenë detyra shtesë, po vërësisht prej nëzënzve dhe prej mësimdhënzve, vërësisht se shka me ndonë, dhe më thënë, mësuesja po mësimdhënë si ka zgjedhë mënyrën e vetë që duhet. Por prapo them, nuk është dasht me u bë kjo mbi ngarkesë, sepse unë tek vajza ime që është në një klasë më të lartë, në shkollën e mesme të ulët, kam pa që mësuesja përmes, apo arsimtarja përmes videogjirimeve ka dhënë shumë detyra. Plus ju kanë dhënë edhe detyra shtesë, kështu që ka qenë pak një mbi ngarkesë, por çfarë të bëjmë? Mirë, ndoshta ja shohim hajde në kësaj mbi ngarkese. Kroi, cilën prej lëndëve ke pas më të lehtë me kuptuar nëpërmjet televizorit? E ke shiju, të ka pëlqyer me dëgjuar se s'e mbledh? Gjush qipë, e? Po. Pse t'ka pëlqyer më shumë? Sepse ka pas detyrat të mira. Bravo. Po e Jona, cila landi ka pëlqyer më shumë kur ka spjegu më sushje? Edhe unë e kam dashur shumë që është qipë. Landa ma e mirë. Ta shë të regom një me që jemi të gjua shqipe. Edhe letërsin e kena na shumë të mirë. Qka ju pëlqyer me ledzu më shumë për i shkëntarve tonë? Apo edhe të huj, vare që a keni ledzu dhe tyra që jem ka dha mësusja? Po, po përledzoj një liber që është që quhet të aventurat e të mësojerit. Shumë e mirë është ai liber. është shumë e mirë. Po, Kruj, apo ledzoj ndë një liber këtë ku? Unë i kam ledzuar dy përalla që mësusja në patë dhe në më moti. Cilat jenë kohan ato? Shprehit e mira, dhe të qitra nuk më kujtuat tipële. Apo të kujtuat të shprejit e mira që a bëhet fjallë, se po më intereso me ditë për që a shprejit shë fjallë? Aty ka qenë që një, dy vajza kanë qenë, i kanë blerë dy tavolina dhe në një tavolin kanë qëlluar disa para. Ata kanë shkuar prapa aty ku i kanë blerë tavolinat dhe e kanë pyetur qëfar janë këto para. Ajo gruaja i ka thënë mund të jenë parat e një blerëse që ka ardhë më herët. Bravo, Jonisa, po më pëlqenë këtë tregim, do t'ja tregoj djali të ampa tjetër se qenë ka shumë e mirë. Së si a blerë, krejt kjo punë, e thamë që ka pas sfida, ka qenë diçka e re, na ka mësu shumë, na ka tregu që vërtet kur dua mund të bëjmë gjërat të tila edhe në një situatë as pak të këndshme, shumë stresuse në për cilën kemi kaluar gjithë ne. Përmende një detaj shumë veçantë në zënësit që kam bledhur në beturinat ma dje edhe në shi, por unë do doja që të flasim nëse ke ndo një kujtim edhe më të veçantë se kuj, nëse ke diçka që ndoshta të bën edhe me qesha dhe me qajtë në të njëtë në kohë kur kujton në zënësit tu në atë kohë,
është janë do momente të të bukura të cilat ne i kujtojmë sa herë që na kujtohet një periudhë e caktuar e punës tonë. Përveç asaj pjesës me kanaqe ose me mbeturin, apo besoj që ke edhe shumë kujtime tjera nëpërmjet bisedave që keni pas në Zoom, shkrimeve të mesazheve që ke mundur të marrësh nga nxënësit. Në fakt, fillim kanë qenë ato njavën e parë, ato mesazhe që mi kanë dhënë normal krejt përmes prindërve, sepse prindërit gjatë pandemisë janë bërë si urlidhëse në mes të nxënësve dhe mësimdhënësve. Dhe po ashtu dua t'i falenderoj, sepse të gjithë prindrit, jo vetëm prindrit e nxënësve të mi, po dhe prindrit tjerë, kanë qenë më se të angazhuar që të kontribuojnë në këtë drejtim. Çka kisha dashur me përmend është që fëmijëve në fillim ju ka ardhur çudi kur më kanë pa mua në televizion. Mande i kam disa fotografi ku i kam fotografu edhe fëmi duke bërë wow, duke u abitur se është mësuesja e tyre. Një dit ku shkova të blej lule e pash një nxënëse në një shkollë tjetër edhe mbet, mësuesja Blert edhe vrapoj po më përqafon, ishte me gjyshen e saj në fakt. Edhe unë duke ende pa i thënë, duhet me mbajt distancën, nuk duhet me përshafu asë këndë. Ajo për më thënë, që se a Blerti, kam dorëz atunë. Edhe kështu që vërtet jam falenderues që fëmit në fakt nga kam përcjell, sepse kanë mund mos me përcjell fare këto videomateriale, edhe thjesht me ndejt në shtëpi, me shiku filma vizatimor, po prap po them që ka pas shumë onë pozitive mësimi në distancë, sepse të gjitha shtëpive, në fakt, ua reguloj ritmin e jetës. Dhjetë se para se me fillu mësimi në distancë, veç filloj me u shregullu ritmi jetës se cilës shtëpi. Rinin deri vonë në orën 2-3 natës edhe fëmijët e vegjel, se lere më të rriturit, dhe flanin pak më gjatë. Kur zgjoheshin, shikonin vetëm lajme rreth pandemisë, qka po ndodhë në botë dhe qka po ndodhë në vendin tonë, kështu që ishin pa kur farë angazhimi, njerë në fillimisht fëmijët u gëzuan, sepse mbetën pa detyra, pa asgjë, po prap, pas javës së parë, nuk ishin çfarë të bënin, dhe kështu që mësimi në distancë ka pas shumë anë pozitive. Dhe më thënë, unë më shumë e vlerësoj se ka pas anë pozitive, se sa negative. Sfidues se ka qenë sa të duash, për mësimdhënësit, për prindrit, për nxënësit në fakt, sepse vërtet për dikë ka qenë videomateriale shumë të shkurta. Dikush nuk kam pasur laptop e gjana të tila të cilat kanë qenë nevojshme. Në fakt, kam dëgjuar nga familje të tila që nuk kam pas rjet kablovik, edhe pse kam pas internet, do më thënë rjeti ka qenë shumë i dobët, rjetin kablovik nuk e kam pas funksional. Kështu që ka qenë sfit, po besoj që nëse ata i tregojnë rastin të komuna e tyre, atëherë mundet komuna me ju bë një zgjidhje, sepse videomaterialit janë ende, do më thënë ata nuk është vonës edhe gjatë verës të shikojnë këto videomaterialit që nuk kam mundur fëmijët të shikojnë, po do më thënë ka pas shumë anë pozitive mësimin e distancë. Ka pas shumë përkushtim nga të gjithë, ka pas angazhim nga të gjithë, ka pas durim edhe fëmijët, edhe prindrit, edhe ne, do më thënë, u krijua një situatë si kur e viteve të 90-ta, kur të gjithë u mobilizuan që arsimit mos ndalet. Do më thënë, kjo periudhë nga kujton të periudhën e asoj kue kur neve që ishim në bankat e shkollës. Krejt kjo punë, unë kam bindjen që njëra prej pjesë më të vështira ka qenë vlerësimi në nxënësve. Sepse jo gjithmonë e dim nëse nxënësi ka arritur t'i bëjë detyrat, apo një ndihmës të madhe ka pasur nga prindrit. Si rrjedhi ky proces? Sepse po dëgjoj ankesa nga më të ndryshmet të mësuesve të cilët e kam pas kogja problem që notojnë nxënësit e tyre. Në fakt, njëra prej sfidave kryesore ka qenë kjo. Do më thënë, javën e parë dhe dytë ne u mësua me dhënjën e mësimit për mes televizionit. Mirë po, mendonim se çka, si ka me qenë vlerësimi. Ne po japim informacionet, po japim, po sa kanë mund të marim fëmit dhe të përvetsojnë të kthejnë ato në rezultatet të nxënësit. Me njëherë, Ministri Arsimit përgatiti udhëzusin për se cilin arsimtara apo mësim dhënës dhe i dërgoj për mes e-mailit në se cilin drejtori komunale, drejtoria komunale mësim dhënësve dhe kështu me radhë. Do më thënë, ne morëm udhëzusin që vlerësimit të mos bëhet vetëm për mes detyrave të shtëpis, por vlerësimit duhet të bëhet sa ka qenë fëmiu aktiv, jo vetëm për mes detyrave, por edhe për mes platformës Zoom, sa i ka përcjell detyrat, sa ka qenë mandej komunikues për mes platformës, qëfar ka prezentuar aj, mandej është vlerësuar edhe për mes dosjes, të cilën mësimdhënësi e ka grumbulluar apo e ka vendosur në një file, në kompjuter, në folder, po, edhe në fund për mes testeve online. Në fakt, edhe unë kam bërë teste online me nxënësit e mi,
edhe ai ka qenë një mënyrë e vlerësimi, do më thënë, u informuam të gjithë se si të bëhet vlerësimi, ka qenë sfidues vlerësimi, sepse unë ndodha në grupe në nxënësit e mi, në mënyrë që të japë sqarime se si bëhet vlerësimi, edhe kur ndodha unë ato grupe, disa fëmijë nuk mund të qasëshin, edhe vazhdimisht prindërit tregonin që mësuesi nuk kemi qasje, nuk po mund të lidheme, edhe ata që mbetën jashtë, do më thënë grupin e parë, apo në grupin e dytë, ata ndodha ata fëmijë dhe thash ju mos u kyshni se do të kyshni pastaj kur përfundon testi, në mënyrë që mos kalon minutazha në platformë dhe të tjerët mos ju humb durimi, do më thënë nxënësve të tjerë. Ka qenë sfidues, fëmijët kanë qenë, do më thënë gjatë testit online, fëmijët kanë qenë vetëm në dhomë, e kanë treguar këtë mësuesi janë vetë në dhomë përmes telefonit, kanë filluar ta bëjnë testin dhe më njëherë kanë thirrë, do të thonë kur e kanë përfunduar, e kanë thirrë nanën apo babën apo vllajin apo dikën, edhe e ka fotografuar testin dhe ma kanë dërguar më njëherë në Viber. Do të thonë kështu është bërë mësimi, në fakt vlerësimi apo testi online dhe pastaj unë kam shikuar a ka gabime apo nuk ka gabime. Po. Je kënaqur me rezultatet që ka treguar? Në fakt unë çka gëzohem këtij procesi është se nuk ka pas rënje tek asnjë nxënës klasën time. Na gëzon shumë. Domethënë për atë sa kam pas mundësi ti vlerësoj gjatë bashkëbisedimit, nuk ka pas rënje. Biles të disa raste ka pas edhe disi janë gjallëruar nxënësit, sepse ofër e kishin nënën apo babain dhe ata i thonin fol edhe ti, sikur që po fol ai tjetri, ky tjetri domethënë ka pas një motivim nga ana e anëtarëve të familjes. Rënje nuk ka pas, kjo është e rëndësishme te klasa ime. Ka pas ngritje të lehtë tek ata fëmijë të cilët kanë vështirësinë të nxënë, kurse tek fëmijët e mirë, tek fëmijët me kapacitet të lartë intelektual, ata janë, po besoj që janë të mrekullueshëm ashtu siç kanë qenë. Roje, a je i gëzuar me notat që të kaloi mësuesja për këtë vit? Po. A i ke krit 5, po më duket? Po. Gjitha? Po. Si shkruan aty në klasën e dytë? A shkruan 5 apo shkruan diçka me fjalë? Po, se unë se di atë ka ndryshuar. Nuk e di ne Jona. Arritje e plot. Arritje e plot. Jona, ne kur e merrnim një 5, gëzoheshim sa më s'ka. Një javë ditë krenoheshim me atë 5. Po, po besoj arritje e plot është e njëjtë edhe për juve, apo? Po. A u zove shumë kur morë rezultatin e krit vitit? Po. Kush u gëzu më shumë, mami apo babi? Më së shumti u gëzuar mami. Po se ka punu pak më shumë. Se se a vlerë të ne di që kemi shumë për të folë për punën që është bërë. Nxënësit ndo njëherë edhe ngurojnë, por gjithë se si unë jam shumë e lumtur që sot patë mundësi të kemi dy nga ta në studio, po i përshëndes gjithë klasën të ndë, gjithë fëmijët të cilët kanë qenë pjesë e kësaj sfide të përbashkët gjithëve, edhe uroj që shtatorit të na gjej bashkë, me më pak sfida dhe më shumë suksese. Faleminderit shumë për ftesën. Po besoj dhe po shpresoj që në shtator do të shihemi në klasat tona, siç jemi pa edhe përpara. Faleminderit shumë e Jona që ke qenë sot me neve. Kroj, faleminderit shumë edhe ty. Ka përse. Tash tregoni apo doni me përshëndet ndonjë shok, ndonjë shoqe se mandej ju mbetet hatri që s'na përmendet neve. Hajde Jona kënd për përshëndet. Përveç mamit edhe pa. Unë pa përshëndesi mësuesën. Pa përshëndesi shoqet dhe shokët. A kene shoqe që e danë pakës më shumë? Po. Cilën? Luna Gashi. Përshëndete Luna, po të përshëndesim edhe ne, zamër. Dikën tjetër? Jo. Okej, krejt shokët i përshëndetëm, po me thekse veçantë Luna. Kroj, e di që e kini shokët që e danë pak ma shumë se tjetë. A vëm duket a jo? Jo. Pse? Gjithë i danë njëjtë? Po. E këndë po e përshëndetë, pra ti? Rënë miftare. Rënë miftare? Unë për përshëndeti, krejt klasën e mësuesës Blerte dhe krejt fëmijë që na kanë pasur. Faleminderit shumë që keni qenë sot këtu.